Bashkimi Bora, rezultati 2-2 në seri dhe sonte kush humb shkon në shpi. Vend për gabim nuk ka. Ky është akti final i kësaj serie fenomenale, gjysmë finale. Adhurues basketbollit në atë moshën, adhurues numër 1 të sportit në Shqiptari, prej kudo që jeni duke na shikuar në këto çaste, Kosovë, Shqipëri, trojet tona etnike, Evropa po Amerikë, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në ndeshjen e 5 gjysmë finale dhe vendimtare midis Bashkimit dhe Borës, direkt nga ky ambient fantastik në Sezai Surroi, ja dhe peshe startuese, Bunjaku, Shorteri, Wamu, Lake dhe Zeqiri, është pesja e Bashkimit e cila lufton për finalen e 5 në histori të klubit më të vjetër në vendin tonë, që nga pavarësimi 91-92. Në anën tjetër, Bora starton me Ron Ukajn fantastik në ndeshjen e katërt, Rezart Mehmetin po ashtu shkëlqeu, Aleksandr luajti me double-double, Shaquan Jules dhe Jordan Dingle. Akti i fundit, akti final i kësaj serie gjysmë finale fenomenale filloi. Topi i parë shkon për Bashkimin, Bunjaku. Përballë ka Hunterin, Lake me njëherë në fillim, depërton Dingle dhe Wamu. Forca dhe energjia Wamu të sonte për Bashkimin. Dingle tenton, nuk realizon, Jules lufton, e kap këtë top nga ana e kundër së Borës në fitore. Tentim për 3 pikë dhe ashtu si e nisi në ndeshjen e katërt, po e vazhdon edhe në të këtë pestën vendimtare me treshe. Ike Nwamu i fuqishëm, depërton dhe definitivisht Shorter dhe Dingle. Dingle depërton te Shaquan Julesi. Luft, oh, çfarë blokade! Ja të ron atje, Lake. Nwamu, pick and roll, mirë po. Bukur atje, i kalo, oh, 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 edhe një treshe nga Jordan Dingle. Tyler Cheese e huq komplet krejt, kundër sulmi shpejt. Bunjaku për mrekulli, çfarë kundër sulmi është Bashkimi, ndërsa Bora vetëm 25, 8-2. Ronukaj! 2 pikë të Ike Nwamut. Ufa, çfarë depërtimi. Luan 1-1, mirë po e mbyll, mirë korridorin. Atje vim fundore, Janjeva, Hunter depërton, topin të Ronukaj e kthen. Ronukaj eksplodon me Jules për Hunterin. Anderson pran Hunterit, Tyler Cheese për Shaquan Julesin, i cili kërcen flutur. Kjan Anderson. Bukur ate për Janjevën nga pozita e ti. Bombardon Muki, 19-23. Wamu dhe Mehmedi, lufta vazhdon i fuqishëm është në Wam, aj, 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 çfarë asistimi? Res Mehmeti mbetet i vetmuar dhe e dërgon te vendi. Treshet arma kryesore e Borës, po depërton por mrekulli atje. Jembamu megjithatë e pengon situatë 5-3. Nejsoni vetmuar, tenton nuk realizon, por Lake e përmirëson. Kok për kok po shkojnë të dyja ekipet. Betejë me mishe me shpirt për finale Tyler Cheese me treshe. 8-3 nga vija gjuajtjeve të lira Bora, 5 gjuajtje të huqura, usa bukur! Çfarë fluturimi me akrobacion Ike Nwamu realizon dhe rezultatin e barazon të Shaquan Julesit. Dingle, Shorter është pranë tij. Çfarë treshe edhe një herë. I vetmuar Janjeva, tani është Shorteri për Muhamed Ali Janjeva. Ike Nwamu, aj, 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 shëtin në park, si në babës, depërton dhe realizon Ike Nwamu, i pandalshëm, lojtari më i mirë i Bashkimit deri tash. Në anën tjetër, Por përgjigjet Dingle. E pengojnë shorterin. Anderson e merr këtë top. Pengohet Andersoni, i vetmuar shorteri për tri. Realizon Shannon Shorteri. Aj, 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 aj. Në sekondën e fundit, lanson bombardon dhe treshën. Por mrekullia atje, Rez Mehmeti mbeti i vetmuar dhe Rezi dhe Shorteri e mbyll atje i ndihmon Dingle, por për mrekulli Shorter asiston dhe Dequan Lake e gozhdon për 51-49. Do të rikthehet në lojë Tyler Cheese. Për mrekulli, asistim nga Alex Hunteri. Të lira për 3 pikë. Bëjnë presion. Shorter, Lejsoni nga një pozitë e vështirë. Ishin të ritmit të lojës. Tyler Cheese depërton dhe realizon nga gjuajtjet e lira. Vamo! Katër asistime, po e kryen punën e tij për mrekulli. Është kjo epërsia më e thellë deri tash. Ike Nwamu dhe bashkimi i Mehmeti depërton nga një pozitë e vështirë me bërje pas 7 nde... Uuuu! Aj, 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 çfarë fluturimi nga Shaquan Jules. Fluturoi dhe koshin e dërmoi. Shaquan Julesi për 70-59, çfarë 10 pikë. Tyler Cheese, kthehen treshet e... Por... Ufa, çfarë bllokade atje. Jo, jo, i thot Dingle për Aron Ukajn, i cili depërton dhe realizon. E ka efikasitetin nga loja bashkimi. E tani për herë të dytë rresht finalja me Trepçën. Tentim dhe treshe nga 25% në 50 gati. Shannon Shorter! Pa, pa, pa! Natën e mirë gjumin e ëmbël e thot ky tifoz në stilin e Steph Curryt 91-67 Gëzim i madh i kryetarit të klubit tifozëve Prizrenas, Tyler Cheese, vjen tani treshja e cila nuk kimit 21 pike 5 asistime deri tash. Në anën tjetër, Lejson Zeqiri eksplodoi në çerekun e tretë gjatë asaj serie fenomenale, 16 pikë, 4 kërcime dhe 3 asistime. Me traditë 81 vjeçare kundër skuadrës e cila po e dominon basketbollin tonë në këto tri edicionet e fundit. Trepça në finalen e 5 rresht e pret bashkimin përshëndetën Kashellani dhe Jovovici. Çdo gjë përfundon sonte ja përshëndetje e Kashtellanit i cili urohet nga lojtarët e bashkimit, por edhe gjithë ne Trepça dhe bashkimi në serinë finale. Kush do të jetë kampioni i këtij edicioni fantastik, mbetet të shihet.